nuk do, për postin e ti të presidenti do ishte minimal. Sepse kuptohet do merrte mandatin. Po pse duhet të bëj përpara zgjedhjes? Pikërisht, sepse mund ta bëj në çdo kohë. Dhe pikërisht sepse në fakt ai ishi vetmi opozitar. Natyrisht Putini do zgjidhet president. Çështja është me sa vota do të zgjidhet. Dhe unë shikoj një tendencë që diçka nuk po funksionon në llogaritjet e Putinit. Dhe kjo është arsyeja që duhej eliminuar. E para, krijon frik në popullsi, krijon një frik të jashtëzakonshme, të vrasësh liderin ose drejtuesin opozitar, liderin opozitar, apo opozitarin më të matënin, do të thot, ndaj opozitarve të tjerë, krijon një panik të jashtëzakonshëm. Pikërisht, sepse nuk vret vetëm Navalnyi, vret famën e tij, vret idealin e tij, personin që takohet me von der Leyen, që takohet me... Dhe, por pse për para zgjedhjeve? Pikërisht, sepse ai mund ta bënte në çdo kohë, nuk e kishte. Po pse atëherë para zgjedhjeve? Sepse unë gjykoj që situata, pavarësisht se siç e thash, ne nuk kemi informacion. Por unë gjykoj situata në Rusi nuk është e qetë, nuk është e qetë për Putinin. Pavarësisht kush është Navalnyi, kemi dhe një periud dy vjeçare lufte e cila e ka lodhur popullin rus. Në një luftë që për shumë mund tjetë luftë patriotike, për shumë nuk është luftë patriotike, sidomos për pjesën europiane. Prandaja dhe një vrasje e tillë krijon një terror, krijon një jep një mesazh ku të gjithë duhet futen në rjesht. Zë Gjoka? Për mendimin tim, sepse e di se është, domethënë po ta shikosh edhe nga këto pak minuta që ne pam, natyrisht dokumentari për të është një gjë komplet tjetër dhe jep më të plot të idenë që duhet të them. Nuk është thjesht se ka vrarë një kundërshtar, nuk është thjesht se ka vrarë një politikan, nuk është thjesht se ka vrarë një person që investigonte edhe në pasuritë personale të Putinit, pasi ai nxori pallatin e famshëm të korrupsionit, luksoze etj etj që tash i përket presidentit rus. Po ka vrarë superstar. Ky ishte një superstar. Apo jo? Pikërisht, këto janë elementet të cilët e kanë ngacmuar thellë Putin dhe natyrisht edhe tjerët që janë mbas tij, në mënyrë që të eliminojë një personalitet të tillë të shoqërisë ruse dhe të opozitarizmit rus. Dihet që Putini drejton, është në krye të një regjimi autoritar. Ai e ka mbytur frymën e demokracisë në Federatën Ruse. Kjo shikohet jo vetëm në fushën politike, shikohet në fushën e drejtave të njerëzit, shikohet në fushën e fjalës lirisë, e fjalës së lirë dhe lirisë së shtypit, por shikohet edhe në drejtimin e shtetit, mënyrën e drejtimit të shtetit, me çfarë instrumentash drejton ai shtetin, që të cilat janë instrumenta represiv. Kështu që ai natyrisht nuk kërkon jo që të ketë rival përballë, por mos të shkojë dhe mendja që të ketë rivalizim me kandidaturën e tij. Dhe kjo ka bërë që Putini të dalë në këto lloj zgjedhje shfitimtar patjetër se s'ka rival, por edhe me nivele të larta. Madje ai ka induktuar dhe në shoqërinë ruse, pra një shoqëri që ne për cilën ne kemi përshtypje shumë pozitive, që është një shoqëri aktive e punës. Edhe ka një kulturë të thellë. Pra me kulturë të lashtë, me histori të tillë, edhe që ka zhvilluar ndryshime radikale në shoqëri. Patjetër. Kështu që një nga revolucionet më të rëndësishme ndodhi në Rusi. Patjetër. Në Rusi, në Bashkimin Sovjetik. Por pikërisht tendencë fataliste, nuk e di se ka një tendencë fataliste si shoqëri. Këtë kam pasur. Është mënyra si edukohet shoqëria. Edhe si duket s'ka ardhur ajo pika e vlimit. Sepse kur vjen ajo pika e vlimit, po ka më... Ju e keni parashikuar atë që them tendenca fatalistë, pra janë përsekutuar nga historia, janë vetëm kundër të gjithëve, etj. Duket sikur Putin e shfrytëzon këtë. Jo vetëm aq, po kjo edukohet. Kjo edukohet në shtresa të ndryshme shoqërisë dhe veçanërisht në ato shtresa që domthonë përballen me mënyra edukimi, por dhe i nënshtrohen mënyrave të edukimit. Ai ka hequr komunikimin ndërkombëtar global nëpërmjet internetit. Aty vepron një internet rus, Yandex-i,
është tjetër gjë. S'ka të bëj me Google, s'ka të bëj me këto mjetet e tjera komunikimit. Pas blokatës perëndimit, apo pas shpërtimit të konfliktit. Pa, jo, kjo ka ndodhur në vitet 2000. Pra ka nisur më herët. Po po, në vitet 2010. Mm-hmm. 2010. Pra edhe kjo është një mënyrë për të bllokuar çdo lloj komunikimi. Unë jo para pak ditësh pash në këto televizionin ndërkombëtar dhe kryesisht ke Euronews-it, pash një luftëtar Ukrainas, i cili ishte përfshirë në luftën e Ukrainas, ishte i veshur ushtarakisht, dhe që thoshte, unë s'komunikoj dot me babain tim. Pse? Sepse babai tim kujton se në Ukrainë veprojnë nazistët, siç është politika e Putinit. Dhe ndërkohë, unë i them që jam unë luftë, jam djali jot. Edhe këtu duhet vish të shikosh, që tu zhvillohet luftë përballje. Indoktrinimi për fat keq është në shkallë të lartë. Këtu indoktrinimi është në shkallë të lartë dhe është e shpëlarje trurit. Mm-hmm. Unë di raste, veçanërisht me luftën në Ukrainë, në Krime, që në përshkolla shkoi edhe flitej që nuk ka pushtim të Krimes, të Sevastopolit në vitin 2014, por ajo është pjesë e Federatës Ruse dhe do të bashkohet Federatës Ruse. Ne thjesht kemi marrë një gjë që na përket. Po, na përket. Mirë, në fakt do shkojmë të përshkruajmë publicitare, por të themi të flasim pak sa ndikon konflikti në Ukrainë në gjithë të sjellje të Putin. Dhe a mos po ndihmojmë pak me shkelje syri dhe ata që në teori duhet të jenë kundërshtarët e armiqtë e vet. Rikthehemi pas pak.